Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Edi Paloka, ka hedhur akuza ndaj kryeministrit Edi Rama, duke thënë se kreu i majorancës ka udhëtuar në Kinë përmes një avioni privat, duke shpërdoruar kështu fondet publike. Sipas Palokës, paraqitja e Edi Ramës në Kinën e largët ishte si e një baroni droge, teksa në Shqipëri, vendet e punës ulen dhe biznesi mbyllet nga që nuk paguan dot taksat. Edi Rama është përfshirë në një tjetër skandal korruptiv me ultimin e tit fundit për në Kinë me një avion privat. Është një abuzim e fondet publike nëse është paguar nga taksat e shtetit dhe është një kompromentim i pastër nëse është ofruar nga dikush që do të përfitoj koncesione në këmbim të dhuratës. Paraqitja e ti në një samit rëndësishëm ndërkombëtar, në shkelje të çdo etike, si baron droge, është skandali më i vogël që ka bërë Edi Rama në dy ditë të fundit. Ndërkohë ka reaguar përmes rrjetit social Twitter kryeministri i vendit Edi Rama, i cili ndodhet aktualisht në Kinë. Kreu i majorancës shkruan: "Gjithnjë më kanë bërë për të qeshur sharrësit e veshjeve të mia dhe rrofshin që po merren me këmishat tani se kisha kohë pa qeshur me këtë." Ndërkohë ka reaguar dhe zyra e shtypit e kryeministrisë, e cila ka hedhur poshtë pretendimet e ngritura nga Partia Demokratike. Selia qeveritare ka shpjeguar se udhëtimi dhe qëndrimi i kryeministrit Rama në Kinë është bërë përmes mbështetjes së ambasadës kineze.